Marigona nuk ka shumë kohë e shkurt, para 3 dite Adilina më ka zangusht e bana publike një fotografi, po fotografia ka qenë embullume, nuk e kam prezentu. Marigona ka një të dashur. Wow! Edhe pas një kohë ndoshta shumë të gjatë, kam mendu që të mendoj edhe pak për atë pjesën, që ta kem një person afër vetes që më respekton, që më jep në një, si me thanë, më jep energjin edhe më vlerëson edhe gjitho gjatë të bukur e përjetojmë bashkë. Që që ka njësën edhe tash, me qenë se unë e njofë shumë ma herat, mirë po në një kohë shumë të shkurt e kemi kriju atë vetëbesimin, e kemi kriju një lidhje që falë zotit e kam, edhe po e shpenzoj kohën matë mirë me atë. Është një njëri që nuk po du me përshkru me vetë me gjanat bukura, po me dëvërtet i ka edhe e vlerësoj shumë edhe për atë ajo është një jetën time. Urime. Faleminderit. Urime, shumë urime. A është afër apo largë dita kur Marigonën do t'a shohim me velo të bardhë? Nuk po t'pës kur. Se ndoshta edhe nuk e din. Ti e din. Unë e di. Unë e umënova. Umënova me mshef për ty. Jo, nuk ka dertë. Ate keme mendu edhe këtë pjesë ka me qenë shumë afer, po pa më vërsisht asaj pak po dëshirojmë me mbajt atë lidhjen vetëm për vete, nuk po dëshirojmë me shpreja, apo me nda edhe me tjertë, ndoshta ka nevoj enda për forësën e njën e tjetërit, edhe jemi bashkë, kjo ka rëndësi, edhe ajo ditë do të vi, se ne do tjetojmë për atë ditë, mirë po do tjetë shumë shvejtë. Na trego qëfar dasme për ndërën? Të madhe, të vogën? Unë nuk kam qenë shumë obsesive, të kem dasëm të madhe, të kem dasëm që janë ato prej tradicionaleve. Mirë po, i do e shurip edhe ma mirë, ka shumë qefë edhe nuk ja kam prish qefen. Kështu që jemi edhe në përgatitje të gjanave elementare. Mirë po, nuk e di endë se qka ka me qenë, po e di se ti ki me qenë atë në gjithë. Falimderi shumë. Shumë mësafer, pak mësafer, tregona diqka, jep në diqka. Ne dytë kemi shumë familjarë, shumë shoqëni, shumë redhë, kështu që nuk e diskutoj, ka me qenë shumë. Ka me qenë shumë. A do të bëhet në Kosovë? Po, natyresht në Kosovë, them diçka, zakonisht kur shohin njerëzit që nuk jam në Kosovë shumicën e kohës, apo kur kam në intervjistë që realizojnë një intervjistë, edhe shof komentet e shumë njerëzve që pysen, ose isha la veç një t'hujë se merë, isha la veç një shqiptare merë. Edhe normalisht që e ko marë shqiptare të Kosovë. Shqiptare është, a? Okej. Po, ajo, nuk është që e kam këqyrë me atë shikim, për them, që të mos martë një nacionalitetet të huj. Rëndësi ka shumë me ditë me dashtë edhe me ditë konë me dashtë. Kështu që falë zotët e kemi gjegjuane për bashkë, une rritë e këso vanifemi shumë ka herë, mirë po tash e shumë pak ko vetëm e kemi shprije dhe e kemi njësë bashkë, kështu që kjo është. Dhe me thonë një shoqëri e cila u këthyën dashuria, mund të themi kështë? Po. A do të shohim, folëm për dorsmen e madhe, a do të shohim Marigonën me dimi? Pe them, janë gjana që unë me mburje, me plot krenari, i shprehi shumë herë traditën, kulturën, gjithë dhe shoqëve të mija. E sot përdu me e përmend edhe një shoqë që vjen nga Rusia, edhe ajo më mirëpret qëto herë kër unë jam në Turqi, edhe ajo e din komplet historin, edhe ka ndodhë herën e fundit me marë në një shopping make-up, edhe po më drejtohet personi që ishë asistent në dims, ta më falë, mos jeta nga Serbia, edhe unë jam këty me shumë agresivitet, ta është, oke, a mos po donë me të vrat, ta është? E ta, o, sorry, ta të je prej Kosovës,
E tash po jam prej Kosovës edhe ajo nuk më kthehet në emër Marigona, po më kthehet Ademja Shaj. Kështu që e ndërlidha këtë pjesë që e du vendin tim, e du kulturën, e du traditën, se jam rritë. Edhe pse jam lindë në një vend hoj, po kam pas fatin të rritë me këtë kulturë. Edhe normalisht që nuk e diskutoj, s'kom i pas vetëm një palë, po kom i pas 10 palë. Oh! Kështu që është me knaci dhe me dashurin më të marë dhe me imbajt ato kostume, ato veshje, se janë tonat. Janë veshje që ne personifikohemi për ata që jemi. Kështu që kultura, tradita, duhet gjithmonë t'ja hoj me ne, sa të kemi frymë, deri në frymën e fundit. Oh, fantazi.